Quenny Shock, Kosova Gaming TV, unë jem Shuki. Sot jem të zgjedh fitusin, po mene pra me kom zgjedh fitusin e giveaway 2, lëja është për blyse. Që ku zartha, shku me a qu, Lorent, Kadri, vësht, prom mi ka qu dhonat. Po mene, gjë, bas dite e kom zgjedh fitusin, jam, i kom shkujt në Facebook, a ju ka lajmru, me njerë mi ka dhonë dhonat. Po shkoj zartha në tash me a qu, lëjem, kure instalion të shpje edhin që fa lëjë, se që ashtu të kom bo komplet, ekstrak e kom bo edhe me pak, mos me mujt kërkush, pa instalu lëjën me ditë cita lojo, me gjithë. Vetëm kure instalon, kure qëtë në Steam dhe me kure kompleton krejt, edhe atëra e ditë qëfar lojë i kërë. Qështu që une unisa mi aqu lojën, Prishtinë nëso, po Prishtinë këtu po shkruun, Bales dikun po jetoj ka, qështu që zamër shko mërë lojën nesër të vjenë, edhe për fund më buqe kini, këshuje një giveaway tjetër të delë, sot nëra 5 e gjysë. Për fund, më puqe kini. Lorent, Kadriu, Prishtina, Banesa, s'kallzoj, hehehe, më puqe kini.